Ky është ndotës Pemaj, banori fshatit Obotë njësis administrative Ana e Malit. 4 vite më parë, 25 vjeçari u largua nga Shqipëria drejt Italisë për një jetë më të mirë. Pasi punoi atje të gjithë parat që kishte kursyer, u kthye për të investuar në fshatin ku është rritur, duke mbjellur tokat e tij me pemë dekorative, sheg, misër, por dhe duke marrë me blegtori. Mundi gjithë këtyre viteve u shkatërrua nga përmbytjet e një pasnjëshme, duke e lënë 45 vjeçarin në mëshirë të fatit. Unë në Itali jetoj, din edhe, por erdha me bë një provë këtu, si i thonë, me punu diçka. Por nuk shjeta si sa. Unë jam 4 vjetë. Unë kam marë qyshë në goshto, jam prej, dhe me thonë, me ko, me letra, me dana, por nuk shjeta, asë i dritë që shilin gjithë. Por me po, diçka me lanë, diçka me përru, diçka, se tha që ma mirë diçka në vend vetë njeri ju me punu. Nuk ashtë nëj perspektisi, me thonë, si, në alo këto, fikso këto se diçka e. Me mëva se kuptan janë zonat i fije ma lirëshem, adin se në përbohet, adin se, por nuk prakrakush. Për praktia shumë kesh puna. Situata është shumë problematike. E jena të bllokuar me komplet pa pan 10 ditë ky ujë atin. Ja treta për mytë si pa vjen, domethënë brenda muajit. Shumë e rëndë është kjo punë, jena të izoluar komplet. I kërkojmë shtetit si pak në ushqim baktish, atin. Edhe shikojnë mirë punë se ky menaxhim shumë i dobët, atin shumë. Si mas me figuru, kupton kërkon. Ky u bot kështu atin, si më kanë në vend i huaj, jo bot e Shqipnisë. Edhe do na dam shpërblimet. E kena bën mjedhje, kena bën xhana, kena bën. I kam baktin komplet izoluar këtu. Sa kohë atë në live? Ku më qiu? S'kena kuqojm komplet. Na me këta jetoj. U tash na sot mund na po e përballojmë këtu ne sa grash jashtë në përfundim harxhi i baktive atë në dhe mund na medal, mirë, smujt medal vesh me i marr me shit tana se kështu. S'ka rrugë zgjidhje tjetër. Tokrat janë përmytëra, shumë përmytëra. Janë zonë grune, janë zonë lakra, janë zonë gjithë shkuar loj fidan është pëmë dekorative, serat e komplet që zhjanë për mëtu. Një jetaj me i ta blekturi këto, me i ta dele, adin i to, një dhe me sera ka shpia, më kam ja dalule dekorative, me sera, ishto me zhjanë. Tana janë shkatru? Komplet që zhjanë. Kam ja dhe dëllëm shekë si kam jel, adin, edhe ata nuk kanë kur farë perspektive. Në majtë kështu ki ujë kështu, me që pashjet, nduke se pashjitën tana. Kena kurfar rrugë zgjidhjet. Me gjithë dëshirën që kishte për të punuar dhe jetuar në vendin e ti, 45 vjeçari të regon se në këto kushte, e vetmja zgjidhje është emigracioni, por këtë herë për të mos u kthyer më. Është ma mirë adin se anaj, dhe me thonë, janë shumë paranesh, janë me vite, por dhe me thonë, hajt, pa bëj provë. Por provë është zero, asë i gjë. Do të rikëthejrë sërish atje? Si e ka njësë së të ata, atë jo poshë dhe zonë se po. Ska perspektivë fëmisës, asë i gjë. Në fshatin Obotë njësisë administrative Ana e Malit ka shumë fermer të tjerë të cilët ndohen në vështirësi pasi tokat me të mbjedha janë shkatëruar, ndërkohë që ushqimi bagëtive është drejt përfundimit dhe asnjë institucion nuk po merr masat e duhura.